Në 10 vjetorin e miqësisë së tyre, Meridian Express ka dhuruar për fëmijët e Sosfshatit në Prishtinë shumën prej 10.000 eurove. Kjo iniciative Meridian Express u ka mundësuar edhe konsumatorve të kontribuojnë për fëmijët e Sosfshatit. Agon Gashi, drejtori ekzekutiv i Meridian Express, tha se prej ditës së parë kanë ndihmuar Sosfshatrat e Kosovës dhe se kjo tashmë është ndryshuar në traditë. Si kompani mundu me bo ma të mirën, normal që Sosfshatrat e Kosovës kanë nevoj për ndim dhe asistencë shtes dhe besoj që edhe kompani tjera në Kosovë ka shumë që veç e përkrajnë sosën dhe mendoj që do të vazhdoj me përkrajnë e tyre. Ndërsa Albana Zogu ka thënë se shumë pjesë të Sosfshatrave bartin emrin e Meridian Express. Kontributi i tyre përgjatë 10 viteve si Meridian Express, por edhe si korporata Meridian, është jashtëzakonshëm shumë pjesë të Sosfshatit e bartin edhe emrin e Meridian Expressit. Kjo fushat organizohet për 10 vite me radhë, duke ju dalë në ndihmë fëmijëve të Sosfshatrave. Mjetet e grumbulluara nga kjo fushat do të përdoren për përmirësimin e kushteve të jetesës së këtyre fëmijëve.